Gja pe i këm cigaret. I kem qatë? Serios? Shht, nuk duhet të flasim për këto. Po jo, vëmë pasi... Hajde të kariga të provojme, që dhe i lë. Kërinë! Ka bëna i tesh të të më nësë. Bardh, hajde të kariga të provojme. Hajde dhe. Edhe këj tjetëri që i pëlqen gjojna ti mori veç për vete, jo për tjertë. Ja, dhe karigjen e mori, e jetu për vete. Hacak? Urna? Ti të pëlqen gjojna veç vete. Mhm. Që po bëni të një? O, diçka e bukur po... Jo, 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 kesh dhe dhe në kuqe. Apo unë i karigja të provime diçka. Qa thot? Unë me prajnë. Diçka e bukur do të diskutohet. Edhe në të picikon. Jam kurioze. Shumë kurioze. Më parë, si e? Që të duhet? Mirë? A erdo në të tjelë? Êshtë Elizabeta, si e këtu. A? Që të duhet, si jam? A? Që të duhet? Them, si e? Kushe beri të? Model ka. Qingji vogël pëse me ndushëm bebe ba Pëse më rinë ashtu trishtu shëm bebe ba Eja, eja, vjej që i këkushët fërësëm në qikë në të Pëse se veke Chelsea, lidhe me Chelsea, se o akoma më mi Edhe e lumë shumë me Chelsea Kushtë Andreja? Ja po këto Shpot, që shumë që fletë tje. Ishte prejsë më ata. Qingji vogën, pëse me ndushëm. Aha, më ka si për shqirë të. A dhe bëjmë në loja qa? Sober, jo luj. Sko luj. Qa të bëjmë shumë të bëjmë? Qa ishte? Hajde, hajde u në të bëjmë.